أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Falenderojmë Allahun e Madhreshëm, Allahut ja shprehim gjithherë falenderimet. Allahut jemi mirënjohës për gjitha të mirat që na I ka dhuruar këtë botë, mbi të gjitha shumë jemi falendërues se Zoti na ka udhëzuar këtë botë dhe e lutim madhrinë e Tij që na forcojë në udhëzimin e Tij për ne dhe na bëj për atyre që ndjekun me këmbgulje dhe me fanatizëm këtë besim dhe këtë paqe që Zoti ka dërguar për ne. Gjitha salavatet e selamet e Zotit qofshin mbi Muhammedin a.s. Mbi gjithë familjen e tij, mbi shokët e tij, edhe gjithë muslimanët dhe muslimanët që ndjekun dhe pasojnë fenë e tij deri ditën e fundit. Para se me fillu desin, këto ditë e dimit ka pak na duhet më mushtu sot mëni mu paluë sa më shumë me pranu vllaznik të mrena, pak më nxehtë, Allah I shpëleft edhe juve, e dim që ata që vinë më herët janë më parsorë dhe më meritorë për me udhëtu mëna, megjithatë sot mundi më ngushtu dhe me kriju hapësira dhe për tjerë, I shkon mirë, Allah ju shpërblet. Javën e kaluar kemi dalë prej teme me atë premtimin se ishte dita e hijretit, edhe u mundum me shkput diçka prej hijretit. Sot po kthehemi te tema jon, kemi mbetë çështja e botës së berzajt ose bota pas vdekjes. Do të nalim bashk me I pa disa gjana normal, jemi ty prej do gjana kryesore, nuk po pretendojmë se po shpjegojmë gjithçka, sepse don nështë edhe vjet me hi çdo detaj, po ndërkohë domethënë ligjëratat të plotësuan një tjetrën, jemi me të një çështje që mendoj se duhet më diskutuar dhe po besoj që është interes I gjithëve. Spaku, çdo kush prej nesh I ka vdek dikush edhe ka dikan në botën tjetër edhe është kurrështar me ditë çka u bë me fatin e tij, ka u shkuaj, çka u bë me ta, e kështu me radhë. E mos flasim për vetveten tonë që secili prej nesh ka dëshirë ku të vdes, ka shkon çka bëhet me fatin e tij. Kjo do të jetë parafërsisht tema, do të shoqërohem me jetën e Berzahut, me jetën e Varrezave. Dhe do të bëjmë përpjekje me dalë me disa kuptime që mendoj se na duhen gjithëve. Pika e parë që po duam të diskutojmë bashkë sot është a më mirë me I thonë bota e Berzahut, a më mirë me thonë bota e Varrezave. A është më saktë me I thonë jeta në Varreza, a me I thonë bota e Berzahut. Para se me shpjegu se cili term është më I saktë dhe cila është më gjithëpërfshirëse, po dojna ne me shpjegu që fjalën Berzah, pe shpjegojna, pe përkthejna, e masnej e përdorëm gjuhën që ka ardhur, parasysh se është problem është ta me gjetë gjuhë adekuate për këtë term, po pe përkthejna që me ditë për çka po flasim. E pastaj kthehom edhe një herë te ajo se a më mirë me thon bota e Berzahit, bota e të vdekurve, a më mirë me thonë bota e Varrit ose bota e Varrezave. Fjala Berzah me origjinë është fjalë persiane. Rrjedh prej gjuhës perse kanë adaptuar arabët. Nuk është fjalë me origjinë arabe. Ani pse ka përdorur arabishtja, edhe e ka përdorur Kurani faktikisht. Allahu I Madhush e ka përdorur në librin e tij. Ani pse e ka përdor, gjeneza e kësaj fjale është fjalë perse. Persiant, kur kanë dashur me I thonë, ose kur kanë dashur me cilësu një vend mes dy vendeve, ose një zonë mes dy zonave, ose një hapësirë mes dy hapësirave, qysh me quajtë që hapësirën e mesit e kanë quajtë Berzah. Berzah në gjuhën arabe e me origjinë persiane, do më thonë një vend, një hapësirë, një territor mes dy territoreve, mes dy hapësirave, që kjo është Berzah. Kur dalim na tash në shpjegimin e fesë edhe në kontekstin për çka na po bisedojna, I bjen që bota e Berzahit është një botë mes dy botrave. Bota
që po jetojmë, bota e përjetshme, mes këtyre dy bota është bota e përkohshme ose bota e barzahit, që kryesisht është botë e shpirtit. Kryesisht është botë e shpirtit. Kjo quhet bota e barzahit, që do të thonë hapësirë, vend, pozitë mes dy vendeve. Tash në gjuhën e tonë, në gjuhën e fesë, kur thojna bota e barzahit, flasim që të vdekurit, as nuk janë këtë botë, as nuk janë botën tjetër. Kur thojna ka vdek edhe ka shku në botën e barzahit, i bjen, as nuk është në këtë botë, për që son këtë botë, s'kena dyshim se është sigurt, po as nuk është botën e përjetshme, është në botën e mesit, në botën e barzahit, ka pak akses edhe kënej edhe anej. Po megjithatë është botë e veçantë edhe për këtë botë na po dojna me bisedu. Prej gabimeve fetare, prej gabimeve të muslimanëve kanjëherë, është se që të botën e barzahit e kanë lidhë gjithçka me varë. Me varë. Që është një gabim prej gabimeve, sepse bota e barzahit është botë, nuk ka varë. Është hapësirë, është horizont. Ka në hadithe me qindra, mira hapësirë. Edhe bota e barzahit nuk është që mendon dikush 2 metra me 70 cm fell. Ose është ajo madhësia e varrit. Nuk është aty. Nuk është bota e barzahit që aty në qatë varin, aty ku na e qilëm edhe shtina të vdekurin. Nuk o kjo bota e barzahit. Bota e barzahit është për të kësaj bote. Varri është si derë, është si hyrje, është si qasje, po nuk nalet gjithçka aty. Kjo na jep një kuptim shumë madhështu, neve muslimanëve, pse nuk ja adhurojnë na varrezat. Pse pejgamberi ka porosit me shku me rafshit varrezat, mos mi ndërtu varrezat. Sepse na jena të bindur që nuk ka gjithçka të bëjë me varrin. Aty është trupi, ku prehet trupi, për mja dhonë nderimin njeriut, e mos begju në përmbeturin, apo me nderu, me shtin dhe, me pastru një farfurë, edhe ambientin, edhe me nderu qeni njerëzore. Amo, bota është, nëse na guxojna me thonë që krejt bota e barzahit ko kanë varë, shtrohet pyetja, e ata që i ka hongër arusha, e ata që i ka përbi peshku, që o bome ta, ku e bojnë ata jetën e vareza, nata e vorit, a i thojnë në nata e vorit. E ato që ka hongër, a i që djekë. Ose disa kultura të popujve gjenazën e kallin, e djegën e bojnë e shtin shishe. Ku e nata e vorit për këtë njëri? Ose ka vdekë një javë ditë u shëtit në për Gjermanie, Spanje, Menzivar, këtu. A ka fillu për to jetë e vareza, a s'ka fillu? A ka fillu nata e vorit, a s'ka fillu? Nata e vorit, koncepti ju është që fillon si të shtin e njërin dhe edhe që aty është këtë në shtrët një pytje. Me bo me shku me qelë vorën? A vrejeta e nata e vorit aty? A është nata e vorit aty? Nëse a i pu denoj, ka denot aty? Pra ta, këto jenë disa telashe që i këshim zgjidh me një përgjigje. Nuk është mirë me thonë jetë e varrit, po mirë me thonë bota e barzahit, sepse shpirti ka lënë botën e vetë, edhe bile që ka mboni më shumë për shtypje është që shkenca ka fillu me hulumtu botën e barzahit. Bile ajo që une u mënova me hulumtu dhe mboni shumë për shtypje, shkenca ka arrit me zbulu një botë e cila në shkencë quhet bota e papesh, ose bota vakum. Zdim që ka ati, është e thatë. Ma mirë me thot bota thatë, e sprast. Imaginani, deri edhe në atom kër e një me studiu atomin, edhe në atom mes neutrone dhe molekula, kanë vrejt hapësira të pashfrytzume. Ka hapësira. Mes qive dhe tokës ka hapësira. Qito hapësirat, ku nuk ka objekte, s'ka objekt, është hapësirë, është i thojnë bota e papesh, nuk ka aty materje. Supozohet që ajo bota e shpirtit, që anej qarkullën shpirtit. Do më thonë, kush do me hulumtu, në shkencë quhet bota e papesh. Aty nuk matet, nuk e nëzanë kompjuteri, as nuk e nëzanë teknika, as teknologjia, e thatë është, e sprast është. Kjo është zbulu edhe në atom, kjo hapësirë e vogël.
Që ne me kuptu se bota e Berzahit është një botë që ka elemente dhe ka mbështetje edhe në shkencë. Që kjo bota e shpirtit, që shpirti qarkullon në për botën e vetë, jo në varë, në botën e vetë, kanë hulumtu ulemoja, është një shkencëtar i Egjiptit, e kom cekë dhe një hytbe, po sot për detajzojmë pak ma shumë, është një doktor Mensur Hasab Nebi, është profesor në një Ainu Shems një universitet në Egjipt, ka bo një llogaritje që shpirti qarkullon, lëviz, 50 herë ma shpejt se shpejtësia e dritës. Sa shpejtësia e dritës? Sa lëviz shpejtësia e dritës sekond? 209.792.5 km në sekond. Shpejtësia e dritës. 50 herë ma shpejt shpirti. Lëviz. Për që ta, kur bina në gjumë, në baza kuranore, shpirti pjesërisht e lëshon trupin, edhe hinë botën e vetë. Ti mush me pa një onër, shkencëtarisht, supozohet se dikun 6 sekundë është onëra, ati ke poj sahat onër. A historia që ti ke pa të aty është gata, të luftuë, të ike, ba mane, kne, mane, ajo është këtë 6 sekunda sa ka mujtë. Pra ta është botë e shpejtësisë. Shpirti dhe trupi është shumë më rëndësishme në çfarë fillimi para se me hi ma në detaje. Ibn Qayyim kur fol për thot shpirti dhe trupi takohen 5 herë gjatë këtë ekzistencës. Shpirti dhe trupi, në tash kena me fol për Berzahin, që është diskutabile mes dietarëve, po shumica absolute e dietarëve islam mendojnë që njeriu kur të vdes e bën jetën shpirtënore derisa të ringjallet edhe një herë trupi. Edhe është botë e shpirtit. Për ata është problem me fol për botën e Berzahit. Pse është problem? Se kur folim për shpirt s'kena vëllë informata. Ose kena informata veç teori, po praktik s'mundom kurrë me vërtetu, sepse është botë e shpirtit. Shpirti nuk mund të mu prek edhe mu mat me shqisë. Takimi i parë thot është kur Zoti e bjen shpirtin në embrion. Që simbas fesë edhe shkencës supozohet dikun mujnë e 4 fëmija me mjë dhon shpirti. Takimi i dytë i shpirtit me trupin është ardhja të dyve bashkë këtë botë. Ardhja të dyve bashkë këtë botë, edhe najtja shpirtit në trup, sepse momenti i lindjes është moment kritik, a me met shpirtja me dorë. Për që ta shumë edhe në botë, edhe të na, dhe gjithkun në botën moderne, lindja është sfidë gjithkun. Për ata edhe doktorët, edhe nona, edhe krejt e presin, apo kanë, as po kanë, i vogli, sepse aty është moment kritik, apo jetë shpirti me to, apo del shpirti. Pone dul, dhe më ka lindi vdekun. Është momenti dytë kur shpirti e përcjell beben edhe vjen këtë botë. Momenti tretë, është momenti kur shpirti e lëshon trupin edhe bën jetën vet. Jeta po i thojnë atash e Berzahit, u morën vesh ka Berzahi, bota mes kësaj bote dhe botës tjetër, bota e shpirtit ose bota e varrezave, me kush që varrin mos me kuptu qatë grupën e ngurë që beshtinë në atë vdekunin. Bota e varrezave për te i varit, edhe e treta, kjo e katërta është takimi shpirtit në gjumë, edhe shpirti dhe trupi gjatë gjumit, që është ajo filozofia edhe shkencore dhe fetare, që është një farë dalje e shpirtit në mënyrë parciale ose pjesërisht me lëshon trupin, nuk e lëshon krejt, se me lëshu krejt, llogaritet që ka vdek. Amo njëri në gjumë është gjys vdekje. Pse është gjys vdekje? Sepse shpirti pjesërisht ka lëshu him botën e vet, për ata kur njëri është në gjumë, as nuk e nin kuhen, as nuk e nin të lashët, është sikur mos me paskon aty. Për ata, a e keni vrejt, me boni natë në gjumë edhe me boni natë qutë. Me boni natë gjumë do këtë 5 minuta, me bo qutë do këtë 50 vjetë. Dhe më ka shumë dallim kur një hapësirë kalohet në gjumë edhe një hapësirë kalohet së qutë. Kur je qutë, je me krejt kapacitetin të punu. A kur je në gjumë, je me gjys kapacitet edhe, dhe më thonë, gjdo ngjarje dhe gjdo veprim e nin me mënyrë pjesëreshme. Edhe pesta është
Bashkangjitja e shpirtit edhe një herë në trup në ditën e gjykimit. Këto dallon besimi jon ndaj besimeve tjera, sepse shumë besime tjera shohin që shpirti nuk kthehet më në këtë trup, po mundet me ardh. Bili ka ndonjë filozofinë ashtu, anej ka ajo bota budistave anej ka Azia e lartë. Ata i kanë do besime që ashtu si të kota, ai nëse u ko burri mirë, ai shpirti vjen apet me naj burr të mirë, a vjen me naj zoga me naj plomë. Më ko burri keq, shpirti veç është në rotacion, vjen naj qena, naj mos e keqe, naj çështu. Domethënë, na jena të qartë këtë diskutim. Shpirti e ka lëshu trupin përkohësisht derisa të bëhet edhe një herë ringjallja, kur të bëhet ringjallja trup shpirti kthehet edhe një herë në botën e vet. Këto janë 5 gjendje. Mbarkun e nonës në këtë botë, në gjumë, në barzah edhe në ditë gjykimit. Në përkrejt qëto procese, në përkrejt qëto bota, shpirti është konstant, trupi ka batica zbatica. Njëherë është bebe, tani den këtë bote, tani bëhet dheje, tani ringjallet të vet, a shpirti është. Për ata, në besimin islam shpirti s'vdes. Vdes trupi, shpirti kur s'vdes. Kjo është shpjegimi i parë. Allahu thot në Kur'an: "Wa min waraihim barzakhun ila yawm yub'athun." Ata që kanë vdek, mes tyre dhe juve një perde, barzakh, perde, deri në ditën e gjykimit. Për që ata thamë edhe një herë. Pse është më rëndësi na fetarët? Mos më shku më lidhë për varet. Pse është më rëndësi na me kuptu që bota është, se e keni pana që jena të bo. O dek, shka na 5.000 euro në varë. Po së është aty e buraj. Po qa po shkop? A din që kjo? Kjo e sigur me marë 5.000 euro me maruj. U bo dhej, aja burë. U bo dhej. Mas 100 vjetë e bo dhej. Dhej, së është aty heq. Përfundaj. Trupi e është aty në këthy në dhej. Bile shken staresht, edhe me dit kalzan. So bohat kjo. Së është profili jemi kjo po. Edhe me dit kalzan. Pse zot më shku më lu të vorët i zanë? Së është aty? Po, hoq bre, pejgamberi ka thonë më dhonë selam. Qysh më dhonë selam ati që së është aty? Tash, tu na limë, tu duhet më bo spjegimin. Aje që e këna thonë, ka nevoj me interpretu tekstet. Kur shkujna të vorët, kujna pëjdhona selam, hoq që se qenë ata aty. Ulemoja kur kanë diskutu për selamin, kanë thonë, po i jepet vdekun e selam, po i jepet selam. E qysh me i dhonë selam, kur ti po thunë së është aty? Jo, unë e po thamë së është aty fizikisht. Si mbas spjegimeve të ulemove, kanë thonë djetartë, kur dikush kanë me vizitu të vdekunin e vetë, ose të vdekurit tjerë. Allahu i malnushëm e qënë shpirtin me pranu selamin edhe apet kthehet atje kushtu e botën e vetë. Për ndryshe, njerë që shkojnë me dhonë salam pejgamberit, a gjithë rënë shpirti pejgamberit të vare të? Shpirti rënë botën e vetë, kur të ka selam e vjen, i pranën selamet, e kthen selamin dhe kthehet abet, e bon jetën e vetë. Mirë, bon krejt këtë proces. Pse do të me vizitu varezat? Ata ka nevoj me shku na kene nevoj për ata. Kjo është shumë më rëndësi. Më rëndësi është që pejgamberi ka thonë sallallahu alaihi wasallam, kur ardha Hazreti Muhamedi tash më falni veç që spjegim të shkurt. Kur ardha i ka gjetë njerëz të besu në varre, të besu që ajo është aty unë që kam kryq, pin cigare, çashtu kanë pas. Ai këtë shka është bon laf me ta, bën muhabet me ta dhe kanë fillu më lut atje. Kur ardha besimi islam ka dasht me hik të besytni krejt. Edhe më thonë veç pak. Mos i ndërtoni varrezat. Mos i madhroni varrezat. Mos i lutni të vdekurve. Mos i bëni të vdekurit, mos i bëni tyrbe aty në rrezik varrezat. Çka më bëu mas shumti? Mas shumti me shku jo aty se ata s'ka nevojë për gurët e ju, as për tyrbet e juve, as për qyrymat e ju, as mja vrezën e cila, ata s'ka nevojë për asnjë. Ju keni nevojë me shku aty me kujtu ahiretin, veç ata s'ka nevojë për ju. Ata nuk ka nevojë. A dini çu ka thonë ai? Ja u pata ndalu, këshuni me vëmendjen dhe gjëna hadithin. Ja u pata ndalu vizitën e varrezave. Pse? Pse u të çapëm po i madhroni, se çashtu i kanë pa dalë pi xahilietit. Ja u pata ndalu vizitën e varrezave. Ja u kum pas ndalu. Tash pja u lejoj. Pse pja u lejoj? Pse u ngrit vetdia.
u forcu besimi, u stabilizu besimi. Na kena ka pak telashën që xhamin tonë që janë do varreza këtu. Do njerë dyqysh e kanë bo farë bombastike këtë farë muhabetja. Vlen të mushët, mos shkani mu fale, zbani rrezike, s'pranohet namazit. Kja është me diskutu këtë tema me gjithë këtë vedije islami që është, a din që ka njëri që një vjetë din qëtu se din që ka varreza heq. Ose që ka pas anej varreza, ka pas në për obare, ka pas për pare, xhamatin ndërun, që ka qujmë varë mas pari du të me ditë. Ai vdekun që ju ka rafshit e u bjell bari aty, së është varaj mo, se me nisë është nuk i tuka është eshna, se bota është e vjetë. Bo kjë në gjemi të dërga, varë është veçaj që është ingritun mi tukë edhe i ka shenjet e varit, nëse u rafshit, s'logaritet më që o varë aty. Se vari ka shenja, nëse s'ka shenja, i bjen që s'ka varë, Kështu që këne ka u bi bari, musu tëtni se s'ka varreda, ta eshna ka dhe në gjamija tjera, ka këtë tukë supozohet me kam eshna, s'do të mjetu me këto komplekse. Aq ma tepër që varreza në vendin tonë nuk e nërë para gjamis, për e nërë gjithë mas gjamijave. Njerë u marru gjamija, ta njën, nuk u marru gjamija mu madhru varrezat, po ka qena i mentaliteti atërshëm që njerëz të mirë me i varros afer gjamijave. Për ndryshe, lindit të lashe e madhe, nëse thojna na, s'po bëj ka mu falë këtu se ka varreza, atëre du të mu përgjigj mu dikush, qysh bën mu falë në gjamit pejgamberit, kur janë 3 varreza në gjami. Pejgamberi, Ebu Bekri edhe Omeri, aty janë në gjamiën. Atëre njerë që shkujnë haz, edhe ata me dinast, a kanë namaz ata që falën aty? Që aty janë varreza, 3 varreza janë aty, 3 varë janë aty. Në gjamit pejgamberit, jo jashtë mureve, mërana mureve. Po vedia është tjetër vedije sot. Ja u pa ta ndalu vizitën e varrezave, pse? Se i nikon hala me gjahiljet, i nikon t'u pastru pej periudhës të vedijes ullë. Ju ka ngrit vedija tash, elafe zuruha, vizitoni tash. Pse? Pse ja u kujtojnë ahiretin. Jo që ata kanë nevoj me shku ju. Ju keni nevoj me shku. Ti s'do të me shku pse baba ka marrë malli për selamin tanë. Pse ti ki nevoj me marrë selam për i babës, me pa ku o baba ty, me pa që për një meni ditë kena me përfundu në varë. Me pa që për një meni, leni do kajta do punë të liga se një ditë keme përfundu në varë. Varrezat nuk janë me madhru. Varrezat e kanë vesh një synim. A dini cilë o synimi? Me shku me marrë mësim, se keme vdek kësisoj. Që kjo është funksioni varrezat. Gjdo funksion tjetër, është devjemi varreza. Për që ta, këto varreza që i kena puna tash, këto nuk tutin heq, se këtë shkesht e varë nuk tut pak. Aty me fati, të shkesht e sa mërmeri, sa fotografia, sa... Kjo s'kone ma mire të varë se në shpi. Se në shpi, s'ka keramika heq, atje po mërmer. Kjo është vedija e ollët. Kështu një në përkatune që a buj njerës. Këtë rruga me gure, dhe të shkojsh 7 herë prishet kjeri, këtë shkojsh atje varrezat jenë mërmerë. Po që ata mërmerë që e këni shtin varreza, ma mirë ko me shtu rrugën e gurë se apë, shëni që dhe të shkoj këtë vorit prishet kjeri. Ma nevoj ka më shtu rruga se mu lullu vorit. Qysh me shti pare në një sen që rruga përdoret, vari nuk përdoret. Vari është shenjë ku ti e kini ta fërtoni s'kasit keqe, shkon aty mi dhoni selam, edhe shkon me kujtu se aty ki me përfundu. Kjo është, edhe njerë po thamë, bota e berzahit, jo bota e varrezave, sepse shpirti është ma shumë se kjo. Po këthehu më dhe pak, qysh e buj njëtën ata aty. Njëni prej nesh, ka vdek, e kemi la, kemi qefinu, se kemi pastruja, kemi falgjëna, se kemi shtin dhej. Kruhia i mdhej aty. A është shpirti aty? A dinaj sa ka menajt aty? A na she a neve, as na she? A njënaj selamin, a njën përshëndetet? Kjo do tjetë tema në vazhdim. Për me kuptu sakt, këtë muhabetin e botës të shpirtit, botës varrezave, ose botës e berzahit, është mirë më këthy në Koran me lezunit të tregim, quhet tregimi i banorëve të shpellës. Në surën Kehf. Besoj që tonë e dini. 7 djelmosha jenë mshelë një shpellë ka najtë 309 vjetë. Dakor.
kur janë çu mas 309 vjetë. E kanë pyet njëri tjetrin sa kem najt shpejt. Ju ka dol gjumi, që sa jem këto burra. I ka thonë njëri tjetrit, vallai, gjys dite ose një ditë. E 309 vjet? S'di, në gjumin e konë. A bënë në mjë pyt diqka. Qëta njerës që ka najt 309 vjet në shpejt, kur jenë qupe i gjumi, a nuk o dosh mi pas të e qëkac? As rritën thajt për 309 vjeta, pa një apë gohën. A nuk o dosh mi pas flakt, dhe që ko pushta, 309 vjetë që ka qëtë kërkush. Pse 309 vjetë, që sem plak për shamull? Ai 70 vjetë rullat këtu, vajlesi këtu. Pse sem plak 309 vjetë? Këtu ekziston një spjegim fetar dhe shkencor. Sidomos fetar. Është një hoxh, Muhammed Mutawalli Sha'rawi, egjiptas, e ka bën një spjegim që unë e konsideroj spjegimi më i mirë i gjitha kohrave. Ai ka thonë që ata njerëz kur hinë shpellë, janë dalë për ligjit kohë. Sepse në këtë botë ka një ligj quhet ligji i kohës. Na funksionojnë në kohë. Koha është ligj. E lën gjurmë të veta në objekte. Krejt veprimtari që i bëna dubi bën brenda kohës, është koha, ligji i kohës. Edhe gjithçka në këtë botë motet me kohë. Edhe kur të pash një njeri do rrudha ja përcakton edhe kohën, se koha kalon sheja, kalon gjurmë, koha lën gjurmë. Nëse një njeri ka flajt 300 vjet, nuk i ka rrithajt, domethënë koha nuk ka pas aty kohë, se me pas koha i kish lënë shejat ajo, i kish lënë gjurmët. Domethënë, Zoti i Madhnushëm kur i ka shtin shpellë e ka tërhiq ligjin e kohës, edhe ata nuk i ka prek koha. Kënej u zhvillu koha për rreth, ata janë plakën, dek, drojt krejt, ata janë met. Ata janë kom sikur me shtin lastik, sikur me shtin me gjithçka zhvillohet rreth tyne, ata jesin njëjtë. Ata nuk i përfshin koha, nuk lën gjurmë koha. Ata të shishtrohet pyetja, sa e gat nota e vorit. Nuk mundem me di se smatët është jashtë kohë. Për ata kanë thonë dietar, jeta e varrezave është jetë për te kohës. Nuk e dim. Ka mundsi 1 milion vjet këtu, ai ka 2 saat aty. Se aty s'ka kohë. Imagjinoni edhe më shumë se kjo. Allahu ka thonë ditën e gjykimit kur të ringjall njerëz, qalu kam labithna yawman qala kam labithtum fil ardi ada sinin. Zoti vet krejt vdeknit, që sa jeni në varreza. Imagjino Hazreti Ademi që sa vdek. Imagjino Hazreti Nuhi që sa vdek. Zoti po i vet vdekit, janë çu krejt, që sa krenajt. Kjo në Kur'an, përgjigja po vjen. Qalu labithna yawman aw ba'da yawm, mas shumë te një ditë ose gjys dite, ose diçka prej ditës. Imagjino që sa vjet janë ata, aty ne ju ka mush me që jeta e varrezave është moment i shkurt, gjys dite, disa çaste. Shtohet pyetja pse? Se s'ka kohë aty, s'ka kohë, ne ka jetë kohë aty, s'ka pas kohë. Fas'alil 'adin, o Zot, neve për në vdu këtë gjys dite, ose pak për ditës, po të veti këta që din me numru, nështë këta të kalzojnë. Këta që janë konë, do që janë konë gjallë, do. Amo na, për neve shumë shkurta. Për ata jeta e varrezave është jetë për te kohës, nuk e rrug koha, edhe nuk mundu me matë. Krejt historia, qaj ngëni ju nata burit e gatë, që gatë të jenë krejt palavra, as një s'ka bazë. Kërkush i lev nuk e din sa nuk të varë. Se është nuk matet, është për te kohës. Edhe krahason e gjithë me banorët e shpellës. Se ata janë shembulli më tipik, çka do të thonë dikush kur del prej jashtë kohës edhe koha nuk i lën gjurmë të ai. Që kjo koha në berzah. Me Kur'an edhe me hadithe, mos m'ju mundu shumë, ka dënim edhe ka shpërblim. Hazreti Aisha thot, jom konë të najtë në dhomë, hadithi është sahih, o arë një plake e jahudive, edhe më ka vizitu në dhomë, edhe këna bu muhabet me atë plaken e qifute, në Medine, edhe më ka thonë njerëz në varreza dënohen, edhe one nuk i kum besu, po vojë Hazreti Aisha, s'ku mujt me kuptu. Edhe këna debatu,
ja kun kontestu këtë muhabet, se kun pranu. Kur ardhë Hazreti Muhamedi a.s. u hinë dhomi, kom thonë, ja Rasulullah, keni plakë jahudi dhe tha, dënohen njerëz vareza, për një me dënohen, so nëse pranova. Tha pejgamberi a.s. po njerëz dënohen vareza dhe shpërblehen vareza. Kur e kanë marrë ulemoja me spjegu që dënimin tash, e kanë bu një pyetje, a është dënimi mi trupin a mi shpirtin? Ka djetarë që kanë thonë edhe mi trupin edhe mi shpirtin, po s'kanë mujtë me dhoni përgjigje mas 100 vite kur bëhet 10 tani ku me trupi. Për që ata pjesa tjetër ulemave kanë thonë ja, dënimi varë është dënimi shpirtit jo dhe i trupit. Edhe nuk lidhet me trupin. Lidhet veç me shpirtin. Që kjo e para. E dyta, qysh është forma që ti dënimi? Qysh është forma e dënimi? Prap diskutim, prap debat, sepse është botem sheft, nuk mundu me aqit gurt, është pak diskutim. Një pjesë e ulemave kanë thonë dënohen kështu. Një pjesë e tjetër kanë thonë, ja, dënimi në berzah është i një stilit veçantë. Qysh i një stilit veçantë? Është dënim shpirtnor, ku i vdekuni e shet tarmen e ti në botën tjetër, edhe që ke armja ti, nësë është e mirë, a i knaqet, nësë është e keqe, a i dënohet, kjo i bjen, sikur me shtini njëri më borg, edhe mi adhon dënimin me vdekje, veç mi thonë dënimi ekzekutohet mas një muj dite. A muni me imaginu për qatë një muj dit që është dënohet a i shpirtnesht në borg? Ti i dhonë me hangre me pi kretë që ka letrën me veti, mas një muj këna me qitë kanë. Qyshe jeton a një muj dit që ju ka shqiptu dënimi me vdekje, qatë një muj dit dhe të ekzekutohet vendimi, qyshe bëna jetën, dënim. Për ata kretë këtë bindje e kanë mështet një ajet Kur'anit, ku Allah fol për familjen e faraonit, thot, "En-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya." Familja e faraonit, me faraonin kanë mu dënu në mëngjes edhe në mbrëmje. Qysh kanë mu dënu? Kanë ju shfaq dënimi, kanë me po ku kanë me shku. Edhe që sësoj kanë mu dënu. Kjo është shpjegimi disa ulemave për mënyrën e dënimit që do të jetë, ose mënyrën e shpërblimit. Për herën e ardhshme po na jetë një çështje shumë e rëndësishme. E para po na jetë mirë që ta të vdeknit, a janë në tokë, a janë në qiell, a janë në xhenet, a ku janë. Kësaj do t'i dhon përgjigje edhe dyta. Ai që vdes, a mundum na mja çuna hedije në ai punë të mirë? A mundum na mi bosh shërbim të vdekrit? A bën na me dhon sadak për to, me lexu Kur'an për to, me shku në hax për to? A mundëm na me i shërby ati, a veç punë të veta që i ka bo, i këtë botë. Qëto jenë dy pyetje që do të bëjmë përpjekje me i përgjigjë herë nashme. Ku qëndrojnë vdekunit sakt, edhe dyta, a mundëm ju shërby të vdekunëve me naj sevap pe i kësaj bote. Allah i shpërbes, selamu alejkum, rahmatullahi wa barakatuh.